Në Durrës si çdo vit muajt e pranverës pritet çelja e sezonit turistik. Nga plazhi ditën e sotme kryetaren e detyre bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka sqaruar se ka nisur marrja e masave dhe aktualisht po pastrohet vija bregdetare. Sapo kemi filluar marrjen e masave për pastrimin e territorit në zonat e plazheve, kemi filluar me shkëmbin e Kavajës, zonën e plazhit të Durrësit. Kemi fillu me pjesën e curilave të këshëtorit Aulantja dhe më tej do të vazhdojmë me plazhe tjera të cilat ndodhen në qytetin tonë. Aktualisht po bëjmë vetëm heqjen e lështerikut dhe më tej në fillim të muajit maj do të bëjmë plugimin dhe disinfektimin e rërës. Sigurisht që shpresojmë që do të jetë një vit, një sezon turistik më i mirë sa viti i vjetshëm. Kemi me qeverin shqiptare po merren masa në mënyrë që të filloj dhe vaksinimi i kategorisë së shërbimit të hotelerisë, në mënyrë që të jemi gati për të pritur turistët. Po kështu, kryebashkiake ka sqaruar se në fokus do të jetë edhe promovimi i aseteve arkeologjike dhe kulturore, nga të cilat 8 prej tyre do të nënshtrohen restaurimit. Gjithashtu, duam që të japim një pamje 360 gradë Durrësit, jo vetëm me sezonin e plazhit dhe të rërës si thuash, por kemi marrë masat që të bëjmë promovimin e gjitha seteve kulturore, të trashëgimisë kulturore që ne kemi. Aktualisht kemi dy projekte shumë të rëndësishme, siç është amfiteatri dhe fondet e Bashkimit Evropian, të cilat u deleguan në Shqipëri pas tërmetit të 26 nëntorit, ku ne do të prekim rreth 8 monumente kulture, të cilat do të riparohen, do të restaurohen dhe do të bëhen të vizitueshme dhe të jetueshme nga qytetarët. Kryetari e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka bërë me dije se ka nisur edhe aplikimi për kontratat për dhënien në përdorim të hapësirës së plazhit gjatë kësaj periudhe, por 20% do të mbetet publik edhe gjatë këtij sezoni veror. Nga ana tjetër, dua që të theksoj edhe faktin që ne shumë shpejt do të fillojmë procesin e lidhjes së kontratave për plazhet. Sigurisht raporti do të jetë siç ka qenë dhe vjet, 20% e plazhet do të jenë publike dhe do të shfrytëzohen nga qytetarët e Durrësit. Dhe pjesa tjetër do t'i dedikohet me prioritet hotelerisë në mënyrë që t'japin shërbim me plazhit turistëve që do të vizitojnë këtë qytet. Kështu që presim që në Albania të fillojnë aplikimet në mënyrë që t'japim në t'i vëmë dispozicion gjithë mbështetjen bizneseve dhe shpresojmë dhe urojmë që do t'jetë një sezon shumë i mirë turistikë.